Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Luksi është term që të takon veturave dhe dizajneve që sjellin risit në këtë kategori produktesh dhe që të famshmit tonë nuk hezitojnë shumë dhe menjëherë marrin atë që dëshirojnë. Ndër artistët më të famshëm shqiptar që kanë përqafuar luksin e makinave, futet Noizi. Ai e nisi me dashurinë e parë, Mercedes CLS 6.3 AMG të vitit 2012, i cili njihet si vetura e parë luksoze e reperit, e cila që në kohën e hartë të saj kishte vlerën në 100.000 eurove. Më pas është një Maybach me kilometrazh zero me çmimin 205.000 euro. Kalojmë tek Ferrari i vitit 2017 me shifrën 350.000 euro. Por nuk mbyllet me kaq. Në fund është Lamborghini Aventador, gjyre zez me çmimin 300.000 euro, dhe që atëherë reperi ka poseduar makinat mjaft luksoze që kanë vlera maramëndse, që i bie në total që Noizi të ketë 1 milion euro vlerë të makinave të tij.